Liderët e vendeve të rajonit kanë mbërritur në Tiranë ku do të marrin pjesë në takimin e tretë për mini Schengenin ballkanik. Kosova e ka refuzuar ftesën, ndërsa presidenti serb thotë se kjo nisëm duhet zgjeruar në interes të rajonit. Rindizet konflikti mes presidentit Ilir Meta dhe mazhorancës. Komisioni parlamentar për shkarkimin e kreut të shtetit kërkon dëshminë e kryetarit të Këshillit të Emërimeve në drejtësi, ndërsa të dyja palët do t'i drejtohen Komisionit të Venecias. Qeveria i jep kompanisë italiane Eni të drejtën e shfrytëzimit të bllokut naftëmbajtës të Dumres, që mendohet se ka sasi të konsiderueshme nafte. Kryeministri Edi Rama thotë se investimi prej 100 miliona eurosh do të hap vende të reja pune. Republikanët dhe demokratët nuk bien dakord për pranimin ose jo të dëshmive në procesin e gjykimit të presidentit Trump. Shefi i Shtëpisë së Bardhë thotë se dëshmit do ta zgjasin procesin, duke ndikuar negativisht në fushatën presidenciale. Krishtlindjet do të jenë pa dëbor. Këtë vit sinoptikanët parashikojnë rreshje vetëm në zonat e thella malore, ndërsa në pjesën më të madhe të vendit do të ketë shi deri të martën e ardhshme. Thomas Strakosha është shpallur portieri më i mirë i javës në kampionatin italian të futbollit. Ai mori shumicën e votave të tifozëve, të cilët e vlerësuan për ndihmën që i dha Lazios në fitoren e 8 radhazi në Serie A. Përshëndetje, më mbrëma, mirë se vini në lajmet e televizionit Klan. Është edicion informativ i orës 19:30 minuta. Do t'ju njohim tani gjërësisht me gjitha informacionet e përgatitura. Në Tiranë po zhvillohet takimi për mini Schengenin e tretë ballkanik, ka qenë kryeministri Edi Rama, i cili ka pritur presidentin serb Aleksandar Vučić, kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev, ndërsa ftesa është refuzuar nga ana e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Por çfarë duke ndodhur aktualisht, cila ka qenë dinamika gjatë ditës dhe cila do të jetë agenda në vijim, do të lidhemi direkt me gazetarin e politikës Elia Zotka. Elia, fillimisht në çfarë faze është aktualisht takimet për mini Schengenin ballkanik? Atëherë Drini, unë në këto momente ndodhem në Parkun Olimpik, kur pas disa minutash mendohet se do të nisë edhe një koncert bamirësie organizuar pikërisht për viktimat, por dhe për të dëmtuarit e tërmetit të 26 nëntorit. Në këto momente kanë mbërritur edhe kryeministri Rama dhe presidenti serb Vučić, si dhe kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zaev, cilët edhe ata do të jenë pjesë e këtij koncerti. Pritja informale është bërë në fakt rreth orës 17 në Hotel Rogner, ku do të zhvillohet edhe agenda zyrtare ditën e nesërme, ndërkohë që, siç e tha dhe ju, është refuzuar nga presidenti i Kosovës ftesa për të bërë pjesë e këtij samiti, ndërkohë që nesër pritet të bashkohet këtij samiti edhe presidenti i Malit të Zi, Gjukanović. E qartë, por ndryshe nga dy takimet e tjera, këtë herë, sipas informacioneve, do të ketë edhe përfaqësues ndërkombëtar. Mund na japësh ndonjë informacion më shumë? Po Drini, në fakt, takimi i parë i Novi Sadit u zhvillua vetëm një javë përpara se të mbahej mbledhja e Këshillit Evropian, që do të vendoste edhe për fatin e zgjerimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, dhe kjo u interpretua në fakt si një takim, si një formë presioni, pikërisht për liderit e Bashkimit Evropian, të cilët duket sikur nuk e kanë në krye të agjendës së tyre zgjerimin me vende të reja nga Ballkani Perëndimor. Por duket se pikërisht kjo formë presioni ka arritur edhe rezultatet e para, sepse në takimin e nesëm, në samitin e tretë, në samitin e Tiranës, do të jenë dhe përfaqësues të Bashkimit Evropian. Pikërisht Bashkimi Evropian do të përfaqësohet me drejtoreshën për zgjerimin e Ballkanit Perëndimor, zonjën Kalavera, por dhe dy përfaqësues të dërguar nga Departamenti Amerikan i Shtetit, që do të jenë pjesë e samitit, takimi i tretë ky, pas takimit Novi Sadit dhe takimit të Orit. E kuptoj. Mini Schengeni ballkanik ka ngjallur shumë interes, jo vetëm në qarqet mediatike, por në përgjithësi tek të gjithë njerëzit. Në fakt, cilat janë temat që do të pritet të diskutohet nesër, ku do të fokusohen edhe liderët që janë pjesëmarrës?
Nisur edhe nga emri që ka ky summit, mini Schengeni ballkanik, sigurisht kjo do të jetë dhe tema kryesore. Mundësimi i lëvizjes së lirë mes të gjithë vendeve të rajonit. Sigurisht do të diskutohet edhe për bashkëpunim pastaj ekonomik, bashkëpunim tregtar, por fokusi do të jetë pikërisht tek lëvizja e lirë e qytetarëve, edhe mallrave, padyshim. Dakor, faleminderit Elia. Gjithsesi në dy samitet e para duhet thënë që nuk ka pasur një marrëveshje, nuk ka pasur një deklaratë të dilet me një deklaratë në përfundim të samitit. Nuk e dim nëse kjo do të ndodhi në takimin e nesërm, gjithsesi do të presim dhe do të shohim nëse do të përfundojmë me një marrëveshje konkrete. Të falenderoj për raportimin tënd Elia Zotka. Në fakt fundi i raportimit të Elias lidhet pikërisht edhe me thelbjen e deklaratës që është bërë nga ana e presidentit serb Aleksandar Vučić. Ai ka nënvizuar se këtu nuk flasim për një projekt politik, por për një projekt ekonomik i cili do të lehtësojë lëvizjen e njerëzve dhe të mallrave. Por më shumë detaje na jep kolegu Idro Seferi nga Beogradi. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se është i lumtur që në takimin e ardhshëm të mini Schengenit do të ketë edhe përfaqësues të lartë ndërkombëtar. Vučić tha se shpreson që kjo nismë të zgjerohet. Ja sam zadovoljan što... Jam i kënaqur që presidenti Malitzi do të vijë në Tiranë. Dua të besoj që në të ardhmen ka mundësi që kjo lidhje e tre vendeve, Serbisë, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, jo një union politik përpara se gjithashtu në ekonomi dhe tregti, në mbështetje të qytetarëve dhe të lirisë së lëvizjes, të zgjerohet. Vučić tha se Serbia nuk përzihet se si formohet qeveria e Kosovës, por nëse hiqet taksa, atëherë do të vazhdojë dialogu. U përgjigje dhe për deklarimet e tij për masakrën e Reçakut në Kosovë. Këtu nuk bëhet fjalë për Reçakun për vrasjen e 10 apo qindra njerëzve. Është fjala për rreth 40 njerëz për të cilët për një pjesë ne themi që kanë qenë pjesëtar të UÇK-s dhe ata jo. Shtypi serbi ka kushtuar rëndësi takimeve në Tiranë. Agenda thotë se Vučić do të vizitojë Durrësin me liderët e tjerë për të parë pasojat e tërmetit. Kurse përveç protestave kundër Vučić, gazetarët e shumë serbë raportojnë edhe për jetën jashtë politikës. Këto janë pamje të agjencisë serbe që Tiranën e quan një qytet që tërësisht të në çdo rrugë ndriçon për festat e fundvitit. Idro Seferi, TV Klan Beograd. Një çështje e cila zihen dhe po ngjall gjithmonë më shumë interesër se çfarë po ndodh me koalicionin qeverisës në Kosovë, direkt me Prishtinën, me kolegen Blerta Dalloshi Berisha. Blerta, komunikimi ynë tashmë është bërë i përnaçëm, nuk dihet se kur do të finalizohet marrëveshja për koalicionin qeverisës. Dihet që në datën 26 është vendosur konstituimi i parlamentit, por në fakt ende nuk kemi rezultate konkrete. Cilat janë më të rejat që vijnë nga Prishtina? Përshëndetje Drini, e reja e fundit është që pas 7 ditësh pauzë janë ritakuar krerët e lëvizjes vetëvendosje dhe lidhjes demokratike të Kosovës. Megjithatë, pas takimit asnjëra palë nuk janë deklaruar për media që nënkupton se nuk ka marrëveshje. Lidhja demokratike e Kosovës nuk zmbrapset nga kërkesa e saj që në kuadër të marrëveshjes të zgjidhet edhe çështja e presidentit që pas një viti e gjysmë t'i takoj ky post lidhjes demokratike të Kosovës, ndërsa lëvizja vetëvendosje do që kjo çështje të mbetet pas një viti e gjysmë. Lideri i lëvizjes vetëvendosje Paradite, Albin Kurti Paradite, ka thënë se nuk do të deklarohen derisa nuk kanë asgjë konkrete për të thënë, por me njëherë pas takimit të sotëm, nën kryetari i pari lëvizjes vetëvendosje nëpërmjet rrjetit social Facebook i ka dërguar një mesazh lidhjes demokratike të Kosovës, ku ka publikuar një sondazh të lëvizjes vetëvendosje ku thuhet se në rast se shkohet në zgjedhje, në rast të mosarritjes së marrëveshjes dhe shkohet në zgjedhje, atëherë lëvizja vetëvendosje do t'i ketë 40% të votave. Përndryshe, ambasada amerikane nëpërmjet një mesazhi sot në Twitter ka lënë të nënkuptohet që e ka përmendur faktin që ditët po ecin dhe në një farë mënyre i ka lënë të nënkuptohet që duhet sa më shpejt të arrihet marrëveshja LDK-LVV për koalicionin qeverisës në të ardhmen. Po, presioni aty është duke u rritur gjithnjë më shumë. Shohim çfarë do ndodh në ditët në vijim. Faleminderit Blerta për këtë raportim me edicionin qendror të lajmeve këtu në Klan. Ishim në Prishtinë dhe nga Prishtina do të zhvendosemi pra nga Kosova në Maqedoninë e Veriut. Një tjetër lidhje direkte atje janë kolegët tanë të Klan Maqedonisë, të cilët edhe aty me shumë intensitet ndjekin të gjitha zhvillimet që vijnë nga Maqedonia, duke e zgjeruar sa më shumë
edhe dinamikën e raportimeve tona nga i gjithë rajoni, ku ne ndiqemi. Xhamadi Ibrahimi është në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente, nga e cila do doja që të dija se çfarë po ndodh me emrin e kryeministrit teknik aty në Maqedoninë e Veriut, Xhamadia. Po, përshëndetje Drini, atëherë gjatë javës së ardhshme, pikërisht në ditën e premte do të dihet edhe se kush do të jetë edhe kryeministri teknik, i cili pra pritet më që të formohet. Këtë gjë e bëri të ditur edhe kryeministri Zoran Zaev, i cili theksoi se gjatë javës së ardhshme do të ketë edhe mbledhje me kryesinë qendrore të kësaj partie dhe do të definohet edhe emri kryesor. Ndoremrat më të përvolur për kryeministër teknik në qeverinë e ardhshme dhe atë në qeveri 100 ditëshe, ashtu siç e paraqet edhe ligji këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut, ndoremrat pra janë të përfolur ministri aktuale e punës dhe politikës sociale Mile Carovska dhe njëkohësisht edhe ministri i punëve të brendshme Oliver Spasovski. Mirëpo nga VMRO DPMN-ja ende nuk kanë bërë të ditur se a janë duke biseduar për formimin e qeverisë teknike, pasi siç dihet pra kësaj partie opozitare maqedonase VMRO DPMN-sit i takon pra Ministria e Punëve të Brendshme, Ministria e Punës Politikës Sociale, zëvendës Ministria e Financave, zëvendës Ministria e Bujqësisë dhe disa resore të tjera. Mirëpo sa i përket çështjes së kodit zgjedhor dhe ndryshimeve në kodin zgjedhor, kryeministri Zoran Zaev edhe gjatë ditës së sotme është shprehur se nuk do të heqë dorë nga ndryshimet në kodin zgjedhor, pavarësisht asaj se VMRO DPMN-ja dhe BDI-ja kanë dorëzuar mira amendamente dhe kundërshtojnë në propozimin e kryeministrit Zoran Zaev që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të shkohet me një njësi zgjedhore dhe jo me 6 njësi, ashtu siç është deri më tani dhe me lista të hapura. Pra këto janë të rejat e fundit këtu nga Maqedonia e Veriut. Faleminderit edhe ty për këtë raportim nga Tetova, nga Maqedonia e Veriut. Nisëm fakt edicion duke folur për mini Schengenin ballkanik, takimet që janë duke u zhvilluar në Tiranë, vijuam më pas me Prishtinën dhe së fundmi me Tetovën, do të ecim më tej me tjera zhvillime. Komisioni Timor Parlamentar këtu në Tiranë, i cili është duke hetuar dekretet e president Meta, ka vendosur që t'i drejtohet Komisionit të Venecias për çështjen e zgjedhjes së antarëve të gjykatës kushtetuese. Nga ana e saj, edhe presidenca ka deklaruar se t'i drejtohet Venecias për këtë çështje. Konflikti i lënë pas krave për shkak të tërmetit të 26 nëntorit mes presidencës dhe mazhorancës është rindezur sërish. Komisioni Timor për shkarkimin e presidentit Meta vendosi t'i drejtohet Komisionit të Venecias për procedurën e përzgjedhjes së antarëve të gjykatës kushtetuese. Klotilda Bushka njohu komisionin me 5 pyetje drejtuar këtij institucioni. Mundet presidenti të mos organizojë ceremoninë e betimit emrimi një gjyqtari kushtetues te afatit për ekskluziv 30 ditor, ai cënon parimin e gjykatës së krijuar me ligj. Në rast se presidenti nuk organizon ceremoninë e betimit të gjyqtarit kushtetues, çfarë mekanizmi mund të përdoret? A është betimi me shkrim një formë për të plotësuar kushtin e betimit? Pavones edhe presidenti njoftoi përmes zëdhënësit të tij se do t'i drejtojë dhe ai Venecias lidhur me shkeljet e pretenduara kushtetuese të kuvendit në procedurën e përzgjedhjes së 2 antarëve të kushtetueses. Antarët socialistë të komisionit votuan për të shtuar si objekt të hetimit, që do të zgjasë edhe për 4 muaj të tjerë, edhe këtë çështje, dhe vendosën të thrasin dhe kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Ardian Dvoranin, por opozita votoi kundër. Mund t'jemi dakord me ju sa herë një djalë ju ka dalë nga vatha. Presidenca i cilësoi veprimet e komisionit si solidaritet të shumicës për të marrë në mbrojtje përgjegjësitë penale të Dvoranit. Zëdhënësi kreu të shtetit thotë se kjo vërteton që krimet e Dvoranit janë kryer në bashkëpunim. Presidenti Ilir Meta dhe kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi kanë qenë në një tryezë ku janë përballur dhe kanë diskutuar për çështjen që ka të bëjë me lirinë e fjalës. Ata kanë shprehur qëndrimet e tyre të ndryshme për këtë çështje. Debati për lirinë e shprehjes ka përplasur presidentin e Republikës Ilir Meta me kryetarin e kuvendit Gramoz Ruçi. Një konferencë të organizuar nga avokati i popullit Meta përshkroi të rënd situatën me lirinë e shprehjes në vend. Liria e medias në vendin tonë është përkeqësuar. Mjedisi dhe kushtet e punës së gazetarëve gjithashtu. Pas shumë viteve, gazetarët janë rikthyer protestave në mbrojtje të lirisë së shprehjes, ndërsa numri i reporterëve që janë të detyruar të largohen është rritur. Por kreu i kuvendit e vuri theksin tek mbrojtja e lirisë së çdo qytetari. Rregullimet ligjore të nevojshme nuk presupozojnë domosdoshmërinë zgjerimin e rrezës së shtetit demokratik, por forcën e tij për të garantuar mbrojtjen e dinjitetit, lirive të qytetarëve. Liria e medias nuk mund zhvillohet
jashtë etikës sake. Në këtë debat ka ndërhyrje ngarkuari me punë i ambasadës amerikane në Tiranë Daniel Koski, sipas së cilit më rëndësi ka e drejta e çdo qytetari për t'u shprehur. Ne Amerikanët mbrojmë fjalët kritike, të çuditshme dhe fyese, sepse toleranca është shenjë e forcës sonë. Duke lejuar fjalën fyese përveç rasteve ekstreme, ne ngulim këmbë që shoqëria jonë të mos jetojë në frikën e fjalëve. Ndërsa avokatja e popullit Erinda Ballanca shprehu rezerva për paketën antishpifje. Mungesa ose debati që u ngrit në lidhje me çështjen e fjalës së lirë na tregoi se pavarësisht qëndrimeve lidhje me paketën tashmë të miratuar, të gjithë mendojnë se ka ende vend për përmirësim dhe përmirësim të rëndësishëm. Debatet për lirinë e shprehjes nisën me propozimin dhe më pas miratimin e paketës antishpifje. Mazhoranca bëri një sër ndryshimesh në draft, por disa shoqata të gazetarëve vijojnë ta kundërshtojnë. Demokratët do të prezantojnë platformën e tyre në lidhje me propozimet për ndryshimet në kodin elektoral në fillim të janarit. Për këtë ata kërkojnë edhe konsensusin nga ana e mazhorancës. E cilësuar si një ndër kushtet e vendosura nga faktori ndërkombëtar për të ardhmen europiane të Shqipërisë, reforma zgjedhore duhet të marrë konsensusin e të gjitha palëve. Majoranca i ka tashmë propozimet e saj, ndërsa opozita pritet ta bëjë publik draftin e ekspertëve në fillim të janarit. Ish bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Elektorale Erd Blykbashi shpreson se mund të shkohet me një projekt konsensual nëse ekziston vullneti i shumicës. Nëse majoranca do të kishte gatishmërinë që të pranonte një mekanizëm i cili do të jepte legitimitetin politik që i mungon atij parlamenti, ne do të kishim të mundur që të kishim një produkt konsensual në kohë të shkurtër për të arritur atë që është reformë zgjedhore gjithëpërfshirëse dhe konsensuale e testuar në një palësjellje. Plotësimi i rekomandimeve të OSBE-Odirit janë edhe çështjet që sipas Blykbashit duhet të gjejnë reflektim në dokumentin final. Ai shkon më tej kur i referohet edhe ngritjes së SPAK-ut, teksa shprehet se do duhet të trajtojë si korrupsion krimin elektoral. Është një detyrim dhe një barre rënd që bie mbi këtë strukturë për treguar nëse është jashtë kapjes politike, të asaj politike qeveritare që ka çuar në përfshirjen e krimit të organizuar në fenomenin masiv të shitblerjes votës. Por është e hapur Partia Demokratike për ndryshimin e sistemit, për të cilin majoranca ka bërë tashmë propozimet e saj. Partia Demokratike ka treguar që gjatë kohës që ne kemi qenë në Komisionin e Reformës, kur kemi thënë që çështja e sistemit do të jetë pjesë e diskutimit si sistemi mazhoritar, edhe sistemi më proporcional i mundshëm, pra ai me listë hapur kombëtare, do të dështonte nëse nuk garantojmë kushtet për zgjedhjet lira të ndershme. I pyetur në lidhje me nismën e socialistëve për të ndryshuar procedurën e betimit të përfaqësuesve të sistemit të drejtësisë, Blykbashi e cilëson atë në shkelje të hapur me ligjin themeltar të shtetit. Antikushtetuese. Gjykata kushtetuese ka vendosur më herët shumë qartë që ajo që i jepet organeve kushtetuese nga kushtetuta nuk mund as të paksohet, as të ndryshohet, as të shtohet me ligje. Gjykata kushtetuese ka qenë e qartë për këtë duke filluar paktën që nga viti 2002. E vetmja rrugë për të kufizuar kompetencat e presidentit, sipas Blykbashit, është ajo që kalon përmes ndryshimit të kushtetutës. Arben Kraja, kreu i ri i SPAK-ut, është prezantuar sot zyrtarisht. Ai ka deklaruar se do të krijojë një skuadër të fortë prokurorësh. Kreu i sapo zgjedhur i prokurorisë së posaçme antikorrupsion Arben Kraja është prezantuar zyrtarisht përpara anëtarëve të këtij institucioni. Ai premtoi se do të krijojë një skuadër të fortë dhe se tashmë është koha e punës dhe jo e fjalëve. Tash koha është për punë, nuk është për llafe. Kemi shumë punë për bërë. Bëjmë një skuadër shumë të fortë, e cila do ta drejtojë me plot kompetencë këtë institucion. Në prezantim ishte edhe kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi që paralajmëroi një punë intensive të SPAK-ut që në muajt e parë të 2020-s. Prokurorët e SPAK-ut fillojnë sot detyrën. Zoti Kraja është në krye të detyrës dhe të gjithë mund të shkojmë të festojmë të qetë festat me vetdijen që fillim viti do të jetë intensiv. Edhe pse 8 prokurorët e SPAK janë betuar në presidencë dhe tashmë kanë nisur punën, shumë procese gjyqësore nuk po zhvillohen. Më shumë se 160 dosje që janë transferuar nga krimet e rënda tek SPAK ende nuk kanë përfunduar në duart e prokurorëve special pasi pritet hedhja e shortit. Shumë të tjera zhvillime, është qeveria shqiptare e cila i ka dhënë kompanisë italiane Eni të drejtën e shfrytëzimit të bllokut të naftëmbajtës të Dumres. Bloku i zonës naftëmbajtëse të Dumresi është dhënë për shfrytëzim kompanisë italiane Eni, duke dhënë fund historisë disa vjeçare të qeverisë shqiptare për gjitjen e një firme
e cila do të kërkonte dhe shfrytëzonte naftë në këtë fushë. Vetë kryeministri Edi Rama e vlerësoi nënshkrimin e kësaj marrëveshje si një investim i cili do të hapë qindra vende pune dhe do të sjellë miliona euro investime në ekonominë shqiptare. Për shtetin shqiptar dhe për qytetarët shqiptar është kontrata më e mirë dhe më e favorshme që është nënshkruar. Kjo është marrëveshja e dytë që Shqipëria firmos duke mbrojtur interesat e nëntokës së vendit, pasi përcakton që tatimi mbi fitimin të derdhet në buxhetin e shtetit, që në shitjen e fuqisë së parë të naftës. Marrëveshja që nënshkruajmë sot parashikon përfitime të mëdha për buxhetin e shtetit, si asnjë kontratë e ngjashme më parë. Kompania italiane Eni ka operuar në fillim të viteve 90 në Shqipëri, në 2 blloqe në detin Adriatik, por pa sukses në zbulimin e naftës dhe gazit, duke u larguar në vitin 1999. Drejtori i kësaj shoqërie tha se shpresat për të zbuluar naftë në bllokun e Dumres janë të mëdha. Puset që keni janë shumë të thellë, të karbonizuar, kanë shumë krip dhe procesi është i vështirë, por ne kemi angazhimin që ta bëjmë të mundur së bashku. Bloku i Dumres ka një sipërfaqe prej 587 kilometrash dhe ndodhet në qarkun e Elbasanit, 40 kilometra në largësi të Tiranës. Kompania Eni ka një portofol të madh në fushën e prodhimit të naftës, ku vetëm për 9 mujorin e këtij viti, vlera operimeve të saj është 9.5 miliardë euro. Në 2015 ishte firma izraelite Navitas, që nisi negociatat për lidhjen e një marrëveshje hidrokarbure në këtë zonë, por rënja e çmimeve të naftës në tregjet globale bëri që të tërhiqen nga Shqipëria. Çfarë do ndodh me aeroportin e Vlorës? Aty fluturimet pritet që të nisin pas 3 vitesh, ndërsa Agjencia e Prokurimit Publik ka shpallur zyrtarisht garën. Agjencia e Prokurimit Publik ka hapur zyrtarisht garën për të përzgjedhur kompaninë fituese, e cila do të ndërtojë dhe do të marrë për 35 vjet operimin në aeroportin ndërkombëtar të Vlorës. Punimet pritet të nisin më 31 maj për të përfunduar pas 2 vjetësh, në shtator të vitit 2022, ndërsa aeroporti do të jetë i operueshëm në vitin 2023, pasi të jenë bërë certifikimet dhe testimet e tij. Kriteri i cili do të përcaktojë fituesin në këtë garë mbështetet te eksperjenca në punimet e ngjashme në fushën aeroportuale, afati kryerjes së punimeve dhe modeli financiar që do t'i propozohet qeverisë. Thirrja përcakton qartë se fondet me të cilat do të ndërtohet pista janë të kompanisë private, e cila më pas do të gjenerojë të ardhura përmes tarifimit të linjave të fluturimit. I vetmi lëshim që do të bëhet është ajo e garantimit të ardhurave minimale për 10 vitet e para të operimit. Kështu nëse të ardhurat e koncesionarit vitin e parë do të jenë nën kufiri 9.6 milion euro, diferenca do të mbulohet nga buxheti, e në rastin që do të jenë mbi 11 milion euro, çdo para që mblidhet më shumë ndahet për gjysmë me shtetin. Në bazë të studimit të bërë, në vitin e parë që pritet të nisin fluturimet, fluksi pasagjerëve parashikohet të jetë afro 460.000 për të arritur në 1.3 milion pas 20 vjetësh. Fillimisht ishin turqit që shprehën interes për të marrë koncesionin e këtij aeroporti, por pas tërheqjes së tyre, Ministria e Infrastrukturës vendosi të hapë një garë ndërkombëtare. Gjykimi i Donald Trump në Senatin Amerikan po përballet me shumë zvarritje, ndonse ende pa nisur. Republikanët dhe demokratët nuk po gjejnë gjuhën e përbashkët për dëgjesat e dëshmitarëve në gjykimin që do t'i bëhet presidentit Trump në Senatin Amerikan. Kreu republikanëve në Senat Mitch McConnell është të panevojshme marrje në pyetje të dëshmitarëve dhe kërkon procedurë të përshpejtuar gjykimi. Ndërsa drejtuesja e Dhomës së Ulët, demokratja Nancy Pelosi, i shet dëshmitarët si garant të një procesi të ndershëm dhe paralajmëroi se nuk do ta dërgojë dosjen në Senat nëse ata nuk pranohen. Bashkë me akuzat, Dhoma e Ulët dërgon në Senat edhe përfaqësuesit e saj, të cilët luajnë rolin e prokurorëve, ndërsa senatorët krijojnë trupën gjykuese. Përmes Twitterit, presidenti amerikan Donald Trump akuzoi demokratët se kanë ngritur akuza politike të pabazuara në fakte. Republikanët kërkojnë që procesi të mbyllet para nisjes së fushatës elektorale për presidencialet e 2020-s, pasi në të kundërt mund t'i ulë mbështetjen kandidatit të tyre Donald Trump. Gjasat megjithatë janë të pakta që Trump të shkarkohet në përfundim të gjykimit, për të cilin vendosin republikanët që kanë shumicën në Senat. Krishtlindje duket se do t'jenë pa dëbor këtë vit, por se si do t'jetë moti dhe kushtet e tjera atmosferike e mësojmë përmes kronikës në vijim. Në planet e fundjavës, çadra duhet të jetë e përfshirë me patjetër.
Sipas sinoptikanëve, rreshjet e shiut do të vijojnë deri të hënën, edhe pse temperaturat do të jenë të larta. Deri në datën 23 do të paraqitet kryesisht me rreshje shiu i gjithë territorit dhe vetëm në zonat e thella malore do të kemi rreshje të pakta të bore, duke qenë se temperaturat edhe gjatë kësaj fundjavë do të mbeten në vlera thuajse të larta, pasi në zonat malore parashikohet 0 deri në 1 gradë Celsius, ndërsa vlerat maksimale do të jenë deri në 16-17 gradë Celsius. Në prag të Krishtlindjes moti kthjellohet, por temperaturat pësojnë ulje. Dita e martë do të sjellë përmirësim të motit, duke rikthyer kthjellimet në të gjithë vendin, kështu që do të bëjë që edhe Krishtlindjet të jenë me mot të kthjellët, por do të kemi rënje të temperaturave, pasi do të shënojnë deri në 3-4 gradë nën zero, -3, -4 në zonat malore mëngjesi, ndërsa mesdita parashikohet që të jetë jo më shumë se 13-14 gradë Celsius. Viti 2019 konsiderohet nga më të nxehtët, përfshirë edhe muajin dhjetor, gjatë të cilit janë shënuar vlera deri në 20 gradë Celsius, as pak të zakonta për një stin dimri. Në këtë periudhë të gjithë mendojnë se si të bëjmë blerjet më të zgjuara, ku flasim për ushqimet dhe alternativa më e mirë për momentin duket se është parë. Në këto ditë të fundit të dhjetorit, atmosfera festive po ndihet kudo në qytet. Muzika e Krishtlindjeve dhe dritat vezulluese krijojnë një ndjesi të mirë. Të gjithë mendojnë për dhuratat dhe si të zbukurojmë shtëpinë, por nuk duhet harruar një tryezë e shtruar siç duhet për të pritur një vit me begati. Shihet janë të ndryshme dhe këto ditë zgjedhjet janë të pafundme. Tek Shpar ju këshillojnë ushqime tradicionale, duke nisur nga baklavaja, mishi i qingjit, gjeli i detit apo edhe sallatat të turshit e ndryshme. Ndërsa shumë mund të eksperimentojnë me risit që mbartin frymën ndërkombëtare si panetone, djathra të shumëllojshëm franceze, italian, sallamra me shije të veçanta, salmon, karkaleca, produkte bio dhe speciale, për ta bërë akoma më bukur mbrëmjen ku këmbehen vitet. Shpar është përpjekur të shkrijë shijen e vjetër me kulinarin moderne, kur çdo kush gjen produktet e rralla dhe ato të preferuara. Oferta të panumërta dhe çmime si kur më parë në Shpar Albania, me dyqane të shpërndara në të gjithë vendin që të ndjehesh si në shtëpi. Mjafton të merrni karrocën dhe ta mbushni atë me çfarëdo lloj produkti, që do i bënte këto festa akoma dhe më të bukura. Por nëse doni të ndryshoni ambientet e shtëpisë, alternativa të çon vetëm tek një emër, Billa. 2500 familje që duan një ambient të ndryshe në banesat e tyre mund të përfitojnë nga surprizat që ofron kompania Billa këtë fundvit. Billa Pllaka, parkete hidrosanitare e mobilje, sjell traditën e ndryshimit sezonal të stoku, duke e kthyer Shqipërinë në destinacionin e preferuar edhe për klientët e vendeve fshinje. Po blem 1.8 milion metra katror pllaka për nevojat e degëve tona në Belgjikë dhe në Spanjë dhe kemi mundësi të bëjmë ndryshimin e dytë sezonal për këtë vit. Nxjerrim në ofertë 220.000 metra katror pllaka dhe laminate dhe 25.000 artikuj hidrosanitare që janë ekuivalenti i mobilimit i pajisjes së 2500 shtëpive. Për respekt traditës, ne do i nxjerrim këto produkte me çmimin më të mirë në Ballkan. Përfaqësuesit e kompanisë synojnë ta kthejnë këtë traditë në një sinjal pozitiv për industrinë dhe ekonominë e vendit. Nëpërmjet çmimeve, distribucionit dhe promovimit arritëm që ta bëjmë një ngjarje jo vetëm për tregun shqiptar, por edhe për atë rajonal. I sollëm klientët e vendeve fqin të blejnë këtu ke ne në Shqipëri. Sa herë përsërisim këtë praktik, Shqipëria kthehet në një epicentër që duhet vizituar nga gjithë klientët edhe nga vendet fqinj. Klientët do kenë mundësi që të përfitojnë duke vizituar showroom-et tona nga datat 20 deri në 31 dhjetor. E krijuar në vitin 2007, sot Billa renditet si distributori kryesor në rajon. Kompania është një nga shembujt më të suksesshëm të sipërmarrjes shqiptare, me një shtrirje të shpejtë në tregun europian me 3 showroom-e të reja në Belgjik dhe aktivizimin e degës së distribucionit në Spanjë. E kështu kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, qëndroni me TV Klan.